jemi klub drakoma, me ira jo. Dhe si për fat, shoh që jo vetëm nga ajo që ndiem dhe ju gjetëm mes të vegjëlve, por tani më shohim edhe mes të rinjve, gjem ministren këtu. Faleminderit që jeni këtu. Mbrëma. Është kënaqësi të shohim prapë. Në një takim të fundit që ne kishim me ministren e verë, ishim në Drimadës, mos gaboj, dhe diskutoi rinia e pjesë rinisë, bërin ca pyetje se ishim bashkë me kryetarin e bashkisë Vlorës, me ministren e arsyes, turizmit, në një moment që diskutoi jo për Vlora Saranda, ministre që është tani. Po diskutoi që Vlora pas gjithë këtyre investimeve tani kishte nevojë për pak vibe. Ndërkohë hyri Saranda loj, tha Saranda ka vibe-in pa investimet akoma, kështu që neve tani po marrim dhe investimet për më tepër sepse kemi filluar investime shumë të mëdha, jo vetëm në Sarandë, por edhe në Ksamil. Kështu që besoj jam bindur që vitin tjetër do kemi ndryshime shumë të mëdha për sa i përket infrastrukturës dhe kjo është falë ndihmës qeverisë shqiptare. Kuptohet kryeministri është ai që i vërvul në çdo gjë. Për fat të madh kryeministri tani i ka vënë syrin në Sarandës dhe Ksamilit dhe nuk ndihem krenar për këtë pjesë. Ministre, e konfirmoni ju këtë që gjithë vëmendja e qeverisë tani më është në Sarandë dhe Ksamil? Unë mendoj që nuk ka të bëjë vetëm me vëmendjen e qeverisë, ka të bëjë një kryetar i cili është energjik, edhe është shumë i fokusuar te vendimet që bëhen shpejt, ecin me energji shumë të fortë, edhe Olti ka treguar se kjo është pjesa e tij kryesore, edhe pjesa e rinisë, fokusi që ka te fëmijët, te rinia, po edhe tek rivitalizimi i qytetit. Vërtet duket. Domethënë si vjet fakti që Saranda fitoi çmimin si një nga qytetet që duhet vizituar për Krishtlindjen, nuk e merr të mendja njeriu që Saranda do të ishte edhe mbi të gjitha që pati një zbukurim për herë të parë të këtij kalibri, apo jo? Jo më kot, prandaj kemi ardhur këtu me drit nga gjithë Shqipëria. I kemi sjellë Sarandë për t'i treguar këtë gjë kaq të bukur që është bërë në këtë qytetin që ne e shihni vetëm për verë dhe tashmë është bërë edhe pikë për dimrin. Patjetër që kjo do kthehet në një, le të themi, destinacion të përditshëm. Kuptohet që ky është viti i parë, duke qenë se është viti i parë, mund kemi dhe gabime ndërkohë, por vitin tjetër do përmirësojmë veten dhe do përmirësojmë dhe destinacionin e dimrit për në Saranë. Ju e quani gabime, unë do e quaj thjesht mangësi, sepse gabime nuk ka dhe këto janë, por nuk ka punë pa gabime, jam i bindur. Kush bën punë bën dhe gabime, po s'bëre punë nuk bën gabime. Ministre, mund të jetë Saranda qyteti i ri, qyteti i rinisë në të ardhmen, si e shihni ju? Ne kemi gjithmonë më shumë një problematikë në Shqipëri që të rinjtë po na ikin. Unë mendoj që të rinjt gjithmonë janë aty, po detyra jonë është që t'i aktivizojmë, edhe patjetër që të rinjt do ikin, do eksplorojmë botën, kjo është pjesë normale dhe shqyrshja e kemi arritur ditët që të rinjt nuk kufizohen nga kufit. Por çfarë ne duhet bëjmë bashkërisht, qoftë në qeveri lokale dhe në qeveri qendrore, është krijimi mundësive që të rinjt të gjejnë veten për të kthyer në qytetet e tyre. Dhe çfarë po shohim në Sarandë është tashmë të rinjt e shohin si një destinacion për të qendruar. Nuk e shohin më si diçka që më përpara shkonin për Universitetin Tiranë dhe rrinin në Tiranë. Tani shohë të rinjt që kthehen nga Tirana pasi përfundojnë studimet sigurisht, por edhe pjesa e shkollimit profesional. Ne duhet edhe një gjë të shtoj, sepse Saranda është nga vetëm qytetet në Shqipëri që popullsia është meritje me ulje. Sepse është nga t'jep mundësin, t'jep alternativë për të zhvilluar, dhe duke qenë se ka këtë turizmin dhe këtë vibe-in që neve pretendojmë sot që ta transmetojmë të njerëzit. Ministre, gjetët ju shpirtin rinor këtu dhe të rinjtë që ju shoqërojnë, patën një feedback pozitiv nga gjithçka që shohin? Përveç se gjitha shpirtin rinor në Sarandë, se të gjithë të rinjtë e Sarandës janë shumë entuziast, por në fakt unë doja të fokusohesh atë të rinjtë që kemi sjellur përveç atyre që janë në Sarandë. Do unë sot kam një vajz nga Puka që ka ardhur në Sarandë për të shijuar këtë atmosferë të bukur, kam një djalë tjetër nga Divjaka, një djalë nga Kavaja, një vajz nga Kamza, gjithë ta të rinjtë kam matin sigurisht që kanë ardhur këtu edhe janë pjesë e kësaj eksperiencës së bukur të Krishtlindjeve. Dhe pikërisht kjo besoj ka qenë edhe qëllimi i Oltit, që ta kthej Sarandën destinacion jo vetëm për ata që jetojnë në Sarandë, por për gjithë në pjesën tjetër të Shqipërisë që ta shohim Sarandën si një vend për të kaluar Krishtlindjet, pse jo? Unë do ju jap dorën, faleminderit që u ndalët me ne, mund të vazhdoni turin tuaj sepse më duhet patjetër që të vijoj bisedën me zotin. Me shumë kënaqësi, vazhdim të mbar. Mirupafshim. Faleminderit, shihemi së shpejti.